Të gjitha ndërtesat e pajisura me ashensor duhet t'i nënshtrojnë verifikimeve për të parë nëse ato i plotësojnë apo jo kushtet e sigurisë. Pas tërmetit të fortë të 26 nëntorit, por edhe për shkak të aksidenteve të ndryshme që kanë ndodhur më herët, autoritetet kanë forcuar kriteret teknike për të rritur sigurinë e ashensorëve në përdorim. Aksidentet në ashensor të ndodhur kryesisht në Valencë përbashkëta kanë detyruar qeverinë për të forcuar pikërisht rregullat e sigurisë për këto instalime dhe të gjithë jemi konscient që edhe me tërmetet që godit në vendin tonë gjatë 2019 u nxorr në pa përsëri problematika të mbartura në vite që kërkonin një zgjidhje përfundimtare. Dhe le të themi vendimet për kazet të cilat kanë ndryshuar për gjatë 2019 kanë qenë vendimi për miratimin e rregullores së zhvillimit të territorit dhe i cili ne themi sankcionon edhe një herë që në momentin e marrjes së lejes shfrytëzimit detyrimin e të gjithë firmave ndërtuese që të zbatojnë pikërisht standardet teknike që lidhen me këtë produkt mjaft të rëndësishëm. Rregullat e reja do të zbatohen për të gjithë ashensorët ekzistues dhe për ata të rinj, të cilët instalohen në ndërtesa në bashkëpronësi apo në biznese. Kjo kërkon që për të gjithë ashensorët që instalohen apo hyjnë në tregun shqiptar të përdoren komponentë sigurisë për markimin CE dhe të shoqërohen me deklaratën e konformitetit. Gjithashtu, në zbatim të PKM-së 10.056-2015 për sigurinë e ashensorëve në përdorim e ndryshuar, kërkohet që të gjithë ashensorët e ri që instalohen duke filluar nga data 1 janar 2020 duhet patjetër të jenë me markimin CE dhe të shoqërohen me deklaratën e konformitetit. Ndërkohë, pas tërmetit të 2 muajve më parë, janë bërë verifikime në të gjitha objektet me ashensor. Kemi konstatuar që me 10 kulla ashensorësh janë me tulla. Me fjalë dhe po të shikohet nga goditë e tërmetit ka rënë kulla ashensorit. Dhe ato kulla duhet që pa tjetër të ndryshohen dhe të bëhen beton arme. Si pas inspektoratit shtetëror të mbikëqyrjes, personat përgjegjës të cilët nuk regjistrojnë dhe nuk plotësojnë kriteret ligjore të sigurisë do të ndiqen penalisht.